Në Ditari në orës 9, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. A2 CNN do të sjellë sot dëshmite shqiptarëve të mbetur në kampin Al-Hol në Siri. Gazetari Yul Kasapi udhëtoi drejt të zonës së luftimeve pranë kampit ku u nxor 11 vjeçari Alvin Berisha dhe ku kanë mbetur të tjerë fëmijë shqiptar. Shpallet në kërkimin kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku, i zgjedhur i socialist, akuzohet për shpërdorim detyre, falsifikim të formularëve dhe ushtrim të funksioneve pas dhënies fund të detyrës. Kuvendi miratoi 2 anëtarët e gjykatës kushtetuese, Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji, me 105 vota pro, ndërkohë Arta Vorpsi kaloi automatikisht. Tashmë pritet të reagimi i presidentit për lëvizjen e radhës. Ju përshëndes të gjithëve shikues të nderuar, mirë se vini në A2 CNN. Ky është Ditari i orës 9, ku mes të tjera zhveçojmë. Niveli më i lartë i evazionit fiskal në ekonominë shqiptare sipas ekspertëve regjistrohet nga kompanitë e mëdha, ndaj fokusi duhet të jetë kryesisht tek audituesit apo kontabilistët e këtyre kompanive. Polemika të destinuara të shtohen ato për stadiumin e ri kombëtar nga projekti me kull të ndërtimi pa një tribun kryesore të mirëfillt, ku gjysma e hapësirës është shfrytzuar për qendrën tregtare për të vijuar me zbulimin se impjanti në Tiranë është imitimi i stadiumit Nemesio Diaz në Meksik. Do të mbetemi të fokusuar që në nisje të ditarit tek situata në zonën e Astirit, në zonën e Unazës së Re, atje ku IKMT ka nisur sot të punën për shëmbjen e shtëpive në Unazën e Re. Ka patur përplasje mes banorëve, mes atyre që kanë protestuar përgjatë harkut të këtij një viti, le të themi, kundër ndërtimit të rrugës së Re dhe kundër shëmbjes së shtëpive të tyre. Kolegu Mariglen Mulla do të na raportoj live për situatën më të fundit atje. Mariglen, si është situata në këto momente së pari dhe ka patur më përplasje mes banorëve dhe forcave të policisë? Atëherë Denisa, momentalisht situata paraqitet e qetë këtu në Unazën e Re, afro 300 metra nga rreth rrotullimi i Shqiponjës. Momentalisht banorët, të themi kështu, janë qetësuar disi, por vjon pak tension për sa i përket kalimit të banorëve. Ne jemi duke parë në pamje, me ndihmën e operatorëve tonë, banorët të zonës, të cilët pretendojnë që kanë për të përshkruar itineraret e tyre të përditshme, ata bllokohen pikërisht këtu nga forcat e policisë, nuk lejohet kalimi pasi inspektorët e IKMT-s janë duke vjuar punimet për të prishur ndërtesën e 4 në radhë nga 8 ndërtesat parashikuara për sot. Ja, jemi duke parë një debat. Sa banesa, Mariglen, janë në plan për të prishur ditën e sotme, ndërkohë dëgjohet edhe zhurma, patrunat ka nisur punën? Po, Denisa, jemi duke parë një nga automjetet e cila është duke vjuar punën për prishjen e banesës së 4 nga 8 banesat në radhë të planifikuara për të prishur ditën e sotme. Pak më tutin e dallojmë disa automjete të forcave të policisë ujëheqëse pra, cilat janë përdorur dhe më herët gjatë protestave të opozitës. Kemi një automjet zjarfikës dhe mëtej dallojmë efektivët me skafandra, të cilët janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë të ardhura këtu në ndihmë të forcave të policisë shtetit. Kordoni tjetër përbëhet nga forcat Shqiponja dhe mëtej kemi forcat e drejtorisë së policisë Tiranës dhe të komisariateve përkatëse, të cilat janë në kordonin e parë, kombinuara edhe me efektive femra, për të ndaluar pikërisht pra një përballje të mundshme, përballje e cilat mund të themi Denisa tani ka përfunduar. Ajo ishte tepër e shtuar para 4 orësh, që në orën 5 të mëngjesit banorët pretendojnë se kanë patur një përplasje të ashpër, janë hedhur dhe disa mjete ndese, molotov, pra mjete artizanale shpërthyese, si pasojë të cilave janë plagosur me 10 persona. Mësohet nga burime spitalore se gjendja e tyre shëndetësore është jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që ata janë duke marrë trajtim. Të shoqëruar ka patur deri në këto momente, Mariglen? Ka patur të pak nga burimet policore mësohet që janë mbi 10 persona të shoqëruar, ata të cilët janë konfrontuar fillimisht me forcat e policisë, janë duke mbajtur në ambientin e drejtorisë policisë Tiranës dhe komisariatit numër 6 për të marrë në pyetje.
pasi parashikohen disa vepra penale lidhe me këtë rast. Përveç 8 ndërtesave që parashikohen të shëmben sot, IKMT do ta vijojë aksionin për sa ndërtesa apo edhe biznese bëhet fjalë? Atëherë Denisa, në këtë zonë që jemi këtu të paktën 300 metra nga rreth rrotullimi Shqiponjës. Dhe deri tek rrotullimi Shqiponjës janë 8 banesa për të prishur ditën e sotme, ndërkohë që mësohet se janë afër 20 në total. Shikojmë nga dy krahët e Unazës, më tej pastaj aksioni do të vijojë në ditët në vijim sipas burimeve të themi kështu nga IKMT-ja, pasi zyrtarisht nuk ka ndonjë pronësim zyrtar, do të vijojë edhe në aksin tjetër për tepra, nga këtu ku jemi nga kjo pikë postobloku deri tek një pikë karburanti që ndodhet më tutje. Momentalisht ky aks nga këtu ku jemi deri tek pika e karburantit është i pak sesueshëm nga automjetet. Policia rrugore pak më tutje ka ngritur një tjetër postoblok ku ndalon qarkullimin e automjeteve. Ka patur një njoftim më herët Mariglen edhe për bllokimin e qarkullimit paktën në zonën e Unazës së Re? Faktikisht banorët e kanë paralajmëruar përballjen e tyre që në para disa ditësh Denisa, ata janë shprehur se do ta mbrojnë qoftë edhe me jetë pronën e tyre. Policia rrugore dhe policia e shtetit, le të themi kështu, ka qenë gjithnjë në varësi të planit të IKMT-s. Pra, ajo vjen këtu vetëm në përforcim të shërbimeve të inspektorëve të IKMT-s. Kështu që në orët e mbrëmshme, në orët e vona të mbrëmshme janë koordinuar mes tyre për të vijuar aksion ditën e sotme, kështu që policia nuk ka dhënë ndonjë njoftim për bllokimin e aksit. Mirë, jemi tek banesa e 4 e cila po shëmbet nga IKMT-ja, janë edhe 4 të tjera. Mariglen Mulla do të vijojë të qëndroj me pranë banorëve të zonës Astirit apo pranë Unazës së Re për të na përcjell detaje edhe në vijim. Mariglen, në çdo situatë do të lidhemi sërish bashkë. Faleminderit, punë të mbar. Si që kemi vënë në dieni që prej ditës së djeshme, një grup xhirimi i A2 CNN me gazetarin Yul Kasapi dhe operatorin Endrit Myftari ndodhen në Siri, pranë kampit Al-Hol. Rreth 80 shqiptarë gjenden atje, ndërsa ekspertët e sigurisë ngritën shqetësimet e tyre dhe kërkuan që shteti të veprojë për riatëdhëtsimin e tyre. A2 CNN udhëtoi drejt Sirisë Veriore në kampin Al-Hol, atje ku disa ditë më parë vogelushi Alvin Berisha mbahej peng nga ema. Gazetari Julian Kasapi, që raportoi nga afër kampit në lidhje të drejt për drejt në studion e A2 CNN, bëri me dije se ka dhe shumë të tjerë si rasti 11 vjeçarit. Nga informacionet që ne kemi marrë në kampin Al-Hol, të paktën jetojnë rreth 80 persona, gra dhe fëmijë, të cilët janë shqiptarë. Ata janë zhvendosur kryesisht. Ndonë se ka zhvendosje të shumta dhe nuk ka një rekord sakt se ku ata ndodhen faktikisht, por ne kemi marrë informacion se ata ndodhen në pjesën veri perëndimore të kampit Al-Hol, fare pranë gardit i cili rrethon gjithë perimetrin e sigurisë së këtij kampi, pranë pjesën fundore veri perëndimore të këtij kampi. Situata duhet të ishte e qetë për shkak të armëpushimit në zonën veriore të Sirisë, por ndryshe raporton ekipi A2 CNN. Zona mbetet ende destabilizuar. Kujtojmë që pikërisht në zonën ku ne ndodhemi në qytetin Kamishli, vetëm gjatë ditës së sotme kanë ndodhur rreth 3 shpërthime. Pra kanë ndodhur 3 shpërthime, 2 prej të cilave autobomba dhe një motor tjetër i pajisur me lëndë eksplozive kanë shpërthyer pikërisht fare pranë hotelit ku ne po qëndrojmë. Nga shpërthimi kanë mbetur rreth 30 persona të lënduar dhe 6 persona të tjerë të cilët kanë humbur jetën. Për situatën në Siri, në transmetimin special të A2 CNN, folën edhe ekspert të sigurisë. Zvoglohet kërcënimi në teatr duke larguar këta individ nga ajo zonë luftarake. Dyta, zvoglohet kërcënimi i ardhshëm për Shqipërinë. Sepse mendonin që se kjo ideologji do të mbartet, edhe disa nga këta luftëtarë të huaj do të kenë mundësinë të riveprojnë ose do të infiltrojnë përmes grupeve kriminale të ndryshme dhe nesër pas nesër në mënyrë të jashtëligjshme do të kthehen në Shqipëri. Kjo mendoj mund të jetë një rrezik gjithashtu. Si dhe mbi të gjithet zvoglohet dhe baza ideologjike, sidomos e baza ideologjike e cila nxit urrëtitjen, nxit ekstremizmin
në vendin tonë. Neve nuk po i trajtojmë të gjitha elementet e ekstremizmit të dhunshëm, të gjitha aspektet e ekstremizmit të dhunshëm që ekzistojnë në shoqërinë tonë. Ky fokusim i tepruar në komunitetin musliman shqiptar, edhe pse problematika ekziston, do të na sjell kam frikë tendenca të tjera të ekstremizmit, tendenca të marginalizimit dhe stigmatizimit të gabuar të këtij komuniteti dhe e vlerësoj nga ana aspektet të sigurisë si të mangët këtë situatë, kështu që e kemi. Gazetari Julian Kasapi dhe operatori Endrit Myftari do të vazhdojnë të qëndrojnë në Siri pranë kampit Al-Hol, atje ku do të tentojmë që të marrim dëshmi dhe histori njerëzore të ish luftëtarëve apo ndjekësve të ISIS. Një panoram më të plotë asaj që thanë të ftuarit e gazetarit Elert Yzeiri mbrëm do ta ndjekim tani. Redion Qiriazi, drejtori i çështjeve të sigurisë në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim, Ergys Muzhaqi, eksperti i sigurisë dhe Hoxha Justinian Topulli folën për arsyet e largimit, shifrat e përafërta, por edhe rrugët që duhet të ndjek shteti shqiptar për rikthimin dhe integrimin e kujdesshëm të tyre në shoqëri, duke patur parasysh radikalizimin që mund të kenë marrë nga qëndrimi i tyre i gjatë në zonë lufte. Kemi parasysh që zonë lufte dhe nuk është as luftë kalimtare, por tashmë bën disa vite që luftohet atje. Dhe ky radikalizim unë mendoj që atje duhet këtë marrë një dimension tjetër, sepse besoj që natyra e këtij radikalizimi nuk do të ishte, besoj unë, aq masive në vendet e origjinës. Po çfarë në të vërtetë ja ka veshur syt këtyre njerëzve që të besojnë tek ky radikalizim, të besojnë tek kjo ideologji që solli ISIS në këto të paktën 5 vitet e fundit ka qenë më intensive, por mendohet që ka nisur shumë kohë më parë. Personat që kanë shkuar atje, apo personat e rikthyer prandaj, janë shumë të vështirë që të kontaktohen dhe që të shprehen. Pra neve vazhdojmë të mbetemi në gjithsesi në gjurmët e opinioneve. Pra neve marrim intervista kryesisht nga të afërmit e tyre, kryesisht nga bashkëfshatarët apo bashkëqytetarët ku ata jetojnë, nga institucionet ndryshme të cilët janë absolutisht të aftë për dënë, por gjithsa nuk kemi të dhëna dhe dëshmi konkrete nga një shumicë e këtyre personave, gjithsesi do të mbetemi në gjurmët e opinioneve. Në raportin e fundit të Komisionit Evropian, për shembull të vitit kaluar, u raportua që ishin rreth 144 të larguar që në fillim fare, prej të cilëve rreth 45 u kthye në vazhdën e parë përpara se të vendosej një ligj që kriminalizonte këtë veprimtari, gjë që e bën të vështirë edhe targetimin e këtyre individëve ose identifikimin e saktë këtyre individëve dhe përcaktimin e një penaliteti, le të themi, për veprimin që ata kanë bërë. Një pjesë e tyre më pas mendohet se janë vrarë edhe gjatë luftimit, rreth 26 prej tyre. Mendohet se që pas vitit 2015 nuk ka patur më të larguar nga Shqipëria drejt këtij teatri luftarak. Shtetas shqiptar të Shqipërisë, më saktë, janë rreth 70-75 në teatr luftarak, ku rreth 55 prej tyre mund të jenë gra dhe fëmijë. Po thash, për sa i përket shifrës së fëmijëve, unë jam personalisht pak skeptik, mendoj se është kam dyshime se mund të jetë më e lartë. Por jam i bindur që ata nuk kanë shkuar, po themi ne, për të vrarë njerëz të besimeve të tjera fetare, apo thjesht sepse nuk ishin besimtarë musliman, por duke u nisur nga një ndjenjë humanitare, por jo gjithmonë qëllimi i mirë mjafton për të kryer diçka të mirë. Ajo që kam bindjen të këta njerëz është se ata kanë pasur një formim të mangët në rast të parë fetar dhe prandaj dhe kanë rënë pre një lloj ideologjie e veshur me petkun fetar, por që në thelb ka një background politik. Dhe që është shumë e huaj për ne si shqiptarë, dhe pse ne jemi besimtarë musliman dhe i përkasim, po themi, një komuniteti shumë më të madh, mbi 1 miliard besimtarë në botë, por konteksti historik, social dhe politik jo në shkret ndryshëm nga ato ngjarje të cilat ndodhen në Siri. Në qoftë se janë diku ke 120-150 veta, sepse shifrat siç u përmendën janë pak të luhatshme, në bazë të popullsisë muslimane të deklaruar si e tillë në Republikën e Shqipërisë, përqindja e të shkuarve atje është diku ke 0.8%. Pra, muslimanët e shkuar atje përbëjnë 0.8% të popullsisë muslimane shqiptare nga Shqipëria. Kjo shifër është më e lartë për Kosovën, po jo shumë, është diku ke 1.2% në këto ujëra,
dhe disa më e lartë për Maqedoninë e Veriut dhe akoma dhe më e lartë për Bosnjë dhe Hercegovinën. Ndërkohë që përmendja e këtyre shifrave neve na tregon që depërtimi është relativisht i thellë, sepse po të krahasohemi neve me muslimanët e Belgjikës, jemi diku ke 1/4 a 1/5 në shifra e muslimanëve që kanë shkuar të luftojnë nga Belgjika. Jemi diku ke 1/3 atyre që kanë shkuar nga Franca, apo sa më pak nga Gjermania. Të bëhet një analizë vërtet e riskut se çfarë dëmi potencial mund t'i shkaktojnë sigurisë të vendit tonë nëse qëndrojnë atje apo nëse kthehen këtu. Mendimi personal është që fëmijët, por në të njëjtën kohë edhe gratë të cilat thash mendohet që janë viktima të procesit, paktën duhet absolutisht të rikthehen në vendin tonë. Por unë do të shkoja edhe më tej për të thënë që edhe personat e tjerë të cilët kanë shkelur ligjin, pra edhe ata që mund të kenë qenë luftëtarë të huaj apo kanë ndihmuar në këtë proces, gjithashtu të rikthehen dhe të gjykohen sipas ligjeve të vendit tonë. Në fund fare, kjo është për mendimin tim shenjë një shteti i cili zotëron përgjegjësinë për veprimet që bëjnë qytetarët e vet dhe mban përgjegjësi të plot me atë që ndodh dhe jep shembull pozitiv duke reaguar ndaj fenomeneve të tilla. Pra tenton të bëhet pjesë e zgjidhjes dhe jo pjesë e problemit, e vazhdimësisë së problemit. Jo gjithmonë të mos bësh gjë është strategjia më e mirë, ndonjëherë duhet bërë diçka. Ndërsa Alvin Berisha u bashkua me familje në Siri janë 10 shqiptar që presin kthimin. Për këtë qëllim, Qendra kundër ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri ka hartuar një plan masash për integrimin e tyre në shoqëri. Kthimi pranë familjes së Alvin Berishës ka ndezur shpresën për të tjera familje shqiptare që kanë të afërm të mbetur në Siri. Ndonse nuk ka një datë për kthimin e tyre, Qendra kundër ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri ka gati një plan masash për t'i reintegruar në shoqëri. Për realizimin e tij, kjo qendër bën koordinimin mes 5 ministrive, asaj të shëndetësisë, të drejtësisë, të brendshme, të arsimit dhe të financave. Qendra merret me këto persona që pas riadhesimit, pra në momentin që kalojnë në kufirin e shtetit shqiptar, Qendra ka hartuar një plan të detajuar me masa konkrete për të gjitha ministrit. Por çfarë ndodh me një person që riadhesohet nga Siria? Është një periudhë 72 orëshe në të cilën qendra do të asistojë në formatin e koordinimit, ku ministrit e linjës kanë ngritur grupe pune për të trajtuar të kthyerit dhe për të dhënë ndihmën e shpejtë, rehabilitim mjekësor, për pajisje me dokumentacionin e nevojshëm, dhe pastaj për procesin gjyqësor, pra aty do ndahen në 72 orë. Pas këtij momenti të parë, ministritë e tjera kujdesen në rifutje në sistemin arsimor të kthyer në moshë shkolle, si edhe për strehim apo ndihmë financiare. Sipas autoriteteve, janë 140 shqiptarë në total që kanë shkuar në Siri. Të paktën 29 prej tyre rezulton të jenë vrarë në frontin e luftës, ndërsa 70 të tjerë presin të kthehen në Shqipëri. Ashtu si Alvin, kampi në Al-Hol ka shumë fëmijë të tjerë të pafajshëm në pritje për të shpëtuar, por kampi me rreth 74.000 familjar të luftëtarëve të ISIS konsiderohet nga vëzhguesit ndërkombëtar si një inkubator për brezin e ardhshëm të ekstremistëve. Kampi i Al-Holit në Siri nga ku u shpëtua Alvini 11 vjeçare ku jetojnë mijëra fëmijë të tjerë, po bëhet inkubatori perfekt për brezin e ardhshëm të ekstremistëve të ISIS, sipas zyrtarëve të lartë amerikan. Rreth 74.000 gra e fëmijë të luftëtarëve të Shtetit Islamik qëndrojnë brenda kampit gjigant në periferi të qytetit të Al-Hol, i kontrolluar nga vetëm pak ushtarë të guximshëm kurd. Siç duket në këto pamje, kampi rrethohet nga një gardë dhe monitorohet nga forcat demokratike siriane dhe një forcë policore lokale e njohur si Asaish, por përveç kalashnikovëve të tyre sirohet ashtu edhe popullsia brenda kampit, e di se balancin e vërtet të pushtetit e mban ISIS. Plagosjet me thika mes dhjetrave jushave janë diçka e zakonshme, ndërsa flitet se ato urdhërojnë sulme kundër rojeve, djegin tenda dhe përgatisin bomba nga materiale bazike. Video e një fëmije jo më shumë se 10 vjeçar që zotohet të vras një gazetar po bën xhiron e rrjetit. Qyteti i Al-Holit është pjesë e ashtu quajturit rajoni Rojava, që përfaqëson ëndrrën e kurdëve për pavarësi. Pozicionohet më njëherë pas rripit prej 32 kilometrash,
ku ushtria turke dhe forcat ruse morën kontrollin pak javë më parë, e ku synohet krijimi një zone të sigurt. Kontrollohet ende nga kurdët, por ofensiva turke do psojë ndjeshëm pozitat e tyre. Shumë prej forcave YPG që mbikëqyrnin kampet e familjarëve të ISIS u larguan drejt zonave të luftës, duke lënë boshllëqe të rrezikshme që besohet të jenë shfrytëzuar nga ekstremistët. Një kolege është bashkuar me mua në studio, është Fationa Medini, gazetare, e cila ka shkruar edhe për Balkan Insight në lidhje me gjithë historitë në Siri dhe gjithçka ndodh atje. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Denisa, faleminderit për ftesën. Një fokus i jashtëzakonshëm përgjatë ditëve të fundit pas thirrjes dëshpëruese, gjithçka nisi nga babai i Alvin Berishës, por ne kemi arritur të shkojmë në Siri, në veri të Sirisë dhe shumë pranë kampit Al-Hol për të parë nga afër gjithçka që ndodh. Nuk e di nëse ke patur mundësi të shohësh edhe raportimin e kolegut Yul Kasapi prej atje. Patjetër. Si të duket situata deri në këtë momente? Nuk kemi dhëna apo statistika të qarta, por kam përshtypjen që je një njohëse e mirë e situatës. Besoj që po. Në fakt unë kam filluar ta njoh situatën me atë çfarë po ndodh që në muajin mars të këtij viti, kur kishte vetëm 3 muaj që gratë edhe fëmijët e luftëtarëve të ISIS-it ishin mbledhur në kampe të ndryshme, sepse në Siri nuk është vetëm kampi Al-Hol, është dhe kampi Al-Roj, është edhe kampi Ainisa, më i madhi është Al-Holi, i cili ka mbledhur rreth 70.000 gra dhe fëmijë të luftëtarëve të ISIS. Duhet të kuptojmë që një pjesa më e madhe e tyre, pjesa dërmuese, janë gra dhe fëmijë nga Siria dhe Iraku, dhe një pjesë tjetër pastaj janë nga vendet e tjera europiane dhe po kështu nga vendet e Ballkanit, dhe është ai seksioni i Ballkanit ku futen edhe gratë dhe fëmijët nga Shqipëria. Në muajin prill unë arrita në fakt të identifikoja gratë dhe fëmijët të cilët ishin në shqiptar, të cilët ishin në kamp. Po cila ishte ura lidhse, le të themi, e këtij komunikimi? Ura lidhse ishin vetë gratë dhe fëmijët, të cilat duke qenë brenda kampit, sigurisht duke u mbështetur nga familjarët e tyre, donin që të flisnin me botën jashtë. Donin të jepnin mesazhin që ne jemi këtu, jemi në një situatë të vështirë, shumë të vështirë dhe ju lutem na merrni. Dhe kjo ka qenë arsyeja. Gratë kanë folur, unë kam qenë në komunikim me gratë, siç e thash, që prej muajit mars, dhe kanë qenë shumë të gatshme për të bashkëpunuar, më kanë treguar situatën në të cilën ndodheshin, kanë treguar dëshirën për të kthyer, janë vetë identifikuar dhe kanë pritur që shteti të marrë masa. Po kështu nga ana tjetër, familjarët, të cilët janë në Tiranë, në Pogradec, në Dibër, nga zonat të ndryshme të Shqipërisë, kanë qenë shumë aktiv, duke nisur nga muaji dhjetor, sepse duhet kuptojmë, deri në muajin dhjetor të 2018-s, ISIS kishte territore në Siri dhe në Irak. Si pasojë ofensivës kurde, e mbështetur dhe nga amerikanët, arritën që në dhjetor ata të mos kishin më tokë në zotërim, dhe për pasojë ata u detyruan që gratë dhe fëmijët të linin, të cilat u morën, po të themi, rob nga luftuesit kurd. Dhe shteti shqiptar, ashtu si dhe shtetet e tjera të botës, e kanë ditur këtë situatë. Dhe gjithë çështja që shtrohet tani vjen në këto momente, ne po themi kemi dhjetorin e vitit kaluar, kur kjo situatë ka ndodhur, dhe unë e di nga familjarët e grave dhe fëmijëve të cilët kanë shkuar pranë institucioneve shqiptare, u kanë kërkuar që të ndërhyjnë dhe të bëjnë të mundur rikthimin e tyre në Shqipëri dhe nuk janë dëgjuar. Dhe sot kemi situatën kur një emision investigativ italian si Lejene ngre një situatë, Alvini kthehet në shtëpi dhe kjo është gjë shumë e mirë, por sot ne kemi të paktën 50 fëmijë të cilët ndodhen në kampet në Siri dhe një pjesë më e madhe në Al-Hol. Për historinë e Alvin, problemi më i madh ishte dokumentacioni. Ndërkohë për ata mbi 80 të tjerë, Yul Kasapi na raportoi mbrëm paktën sipas kontakteve të tij janë mbi 80. Gra dhe fëmijë që mbahen. Për ta cila është pengesa? Atëherë, pengesa. Sigurisht që ka pengesa. Askush nuk thotë që marrja e tyre është një rrugë e lehtë. Sigurisht ti duhet negociosh dhe sigurisht ti duhet i pajisësh qytetarët e tu me dokumentacionin e vendit për ata nga vinë. Ka një sfidë për shkak të faktit sepse ka shumë lindje të reja. Mendohet që janë rreth 30 fëmijë shqiptar, të cilët kanë lindur përgjatë viteve të fundit dhe të cilët nuk kanë regjistrim, nuk di se çfarë shtetas janë, nga pikpamja juridike. Por gjithsesi ka një zgjidhje për gjithçka. Kemi rastin e Kosovës. Dhe ne nuk kemi pse të shkojmë edhe të shikojmë se çka ndodhi me vendet e tjera. 110 Kosova. Kosova 110, pjesa më e madhe fëmijë, të cilët gjithashtu kishin lindur në Siri. Janë kthyer dhe sot me informacionet që unë kam, janë duke u pajisur me dokumentacione, janë duke u bërë analizat e ADN-s për të kuptuar edhe linjën familjare për ata vinë, se duhet kuptojmë që fëmijët vinë nga një zonë lufte
me shumë paqartësi në lidhje me identitetin e tyre, në lidhje me faktin se kujt i përkisnin. Duhet kuptojmë që disa nga gratë shqiptare kanë qenë pjesë e poligamisë, kanë qenë gratë të cilat kanë marrë me vete fëmijë nga Shqipëria, nga ana tjetër, për shkak se bashkëshortet e tyre mund të kenë vdekur në luftë, janë rimartuar dhe kanë pasur fëmijë, mund të jenë rimartuar më shumë se një herë. Kemi një situatë komplekse, por asnjë gjë nuk është e pamundur dhe historia ka treguar dhe shtetet e tjera kanë treguar, duke përfshirë edhe Kosovën, që është e mundur që ata të kthehen, të gjykohen, të rehabilitohen dhe problematika është që shteti shqiptar në gjithë këtë një vit që kanë pasur mundësi nuk ka bërë asnjë gjë për ta bërë këtë gjë. Ka bërë vetëm deklarata propagandistike, ka gjetur një çështje të ngritur si ajo e Alvinit dhe ka rendur me vrap për të marrë disa merita, por nga ana tjetër sot edhe kësaj dite që ne po flasim ne nuk kemi një përgjigje se kur do vinë gratë dhe fëmijët shqiptar të cilat janë në kamp. Nga kontaktet që ti ke patur të paktën me gratë që mbahen në kampin e Al-Holit paktën apo edhe në dy kampet e tjera që ju përmendët më herët, sa prej tyre mezi presin që të rikthehen apo që shteti të reagojë për t'i riadhesuar sërish dhe sa qëndrojnë me vetdije të plot pasi kjo është kauza që kanë zgjedhur? E kuptoj. Sigurisht nuk kam pasur mundësi të flas me gjitha gratë, por nga informacionet që kam dhe me atë çfarë kanë folur, gratë që janë nisur nga Shqipëria, në pjesën më të madhe të tyre, në pjesën dërmuese, janë gratë të cilat janë viktima të burrave të tyre. Në shumë raste, duhet mendojmë që në 2014 kur kontingjenti shqiptar u nis për në ISIS, një pjesë e tyre e madhe nuk e dinin se ku po shkonin. Domethënë ishte shumë e paqartë. ISIS nuk kishte kjo strukturë e cila u formua me kalimin e kohës dhe u bë një strukturë, u fuqizua, u radikalizua. Ishte shumë e paqartë situata dhe një pjesë e këtyre grave kanë qenë të detyruar nga burrat e tyre për të shkuar. Ashtu siç kemi raste të rrëmbimit të fëmijëve. Domethënë duhet kuptojmë që një pjesë shumë e madhe e tyre janë viktima. Sigurisht, në momentin që ata kthehen në Shqipëri, absolutisht askush nuk po thotë që këto gra duhet shkojnë në shtëpi. Këto gra duhet shkojnë përpara një procesi gjyqësor për të kuptuar më qartë se çfarë kontributi kanë pasur ato në shtetin islamik dhe sipas rastit pastaj për të kuptuar nëse ato kanë qenë viktima ose kanë qenë promotore ose kanë qenë të angazhuara me dëshirë të plot. Por ajo që ne duhet të kuptojmë është që duhet ndajmë gratë nga fëmijët. Ne kemi fëmijë atje. Fëmijë të cilët ju është rrëmbyer fëmijëria, fëmijë të cilët janë rrëmbyer nga prindërit e tyre. Që nuk ka qenë zgjedhje e tyre. Absolutisht, dhe fëmijë të cilët në çdo moment që ata qëndrojnë kanë diçka për të humbur. Dhe çdo moment është shumë i shtrenjtë edhe prandaj është një çështje emergjente dhe duhet të ndërhyjet që ata të kthehen. Nuk kemi statistika të sakta se sa qëndrojnë brenda në kamp. Mbi 80 pak a shumë është një shifër të paktën deri në këto momente. Kemi statistika se sa kanë humbur jetën, flasim për gratë që janë marrë nga bashkëshortët, për vetë luftëtarët të ISIS. Jemi fokusuar vetëm te gratë, tek fëmijët, por ndoshta për të bërë një panoramë më të plotë se sa shqiptar janë atje. Është pak e vështirë në fakt për të bërë statistika të qarta, por ajo që dihet është që në 2014 ishin rreth 130 gra, burra dhe fëmijë të cilët u nisën nga Shqipëria. Ka pasur një numër të madh të vdekurish, dhe këta janë kryesisht tek burrat, mund të themi mendohet që rreth 30-40 burra edhe gra, të cilët kanë vdekur për pasojë të luftimeve. Sigurisht megjithëse duhet të ketë pasur edhe fëmijë për arsye sepse ata ishin në një zonë lufte, ashtu siç ka pasur edhe një shtesë natyrore të fëmijëve të cilët kanë lindur aty. Por sigurisht ata që po themi kanë pasur numrin më të madh të vdekjeve janë burrat. Por sot kemi përsëri burra shqiptar të cilët janë jo vetëm në burgjet e forcave kurde, edhe atyre turke, por janë edhe jashtë këtyre burgjeve. Kemi informacione që 8 shqiptar, jo shqiptar të Shqipërisë, po mes tyre edhe 2 shqiptar të Shqipërisë, por edhe të Kosovës edhe të Maqedonisë, për momentin janë arratisur nga burgu. Dhe kjo pastaj është një çështje krejt tjetër, sepse ne nuk kemi më diskutimin e grave dhe fëmijëve, por kemi diskutimin e këtyre elementeve që sot vërtiten të lirë, të cilët janë element jashtëzakonisht të rrezikshëm sepse janë element terrorist. Sa i ndihmojmë këto gra dhe fëmijë që janë të mbyllur të paktën në kampin e Al-Holit, duke bërë publike identitetin e tyre, historinë e tyre, mënyrën se si janë dërguar në Siri, qoftë përmes familjes apo qoftë përmes nënës, siç ndodhi në rastin e Alvin, ndoshta mund të ketë të tjera histori. Sa mund t'i ndihmojmë? E kuptoj. Në fakt duhet kuptojmë që vajtja e tyre në Siri, qenia e tyre aty është shoqëruar me një stigmë shumë të madhe. Edhe nga shoqëria vetë dhe nga familjet e tyre. Në shumë raste familjet janë ato të cilat e kanë vështirë për t'i pranuar këta njerëz që shkuan aty. Dhe sot po të shikosh dinamikën, ne sot kemi 2-3 familje të cilat dalin dhe flasin. Pjesa më e madhe e familjeve të kontaktojnë në mënyrë anonime, sepse ata ende kanë problemin me faktin se nuk duan të identifikohen për shkak të gjykimit shoqëror.
Dhe mendoj domethënë që kjo është situata. Ka shumë zëra aty, të cilët nuk duan të flasin, për shkak se janë të frikur në lidhje me gjykimin. Nga ana tjetër duhet kuptojmë që kampi Alhol nuk është një kamp pushimi. Kampi Alhol është një kamp ku, ashtu siç e tham, rreth 70.000 gra dhe fëmijë. Një pjesë atyre grave janë gra të cilat janë të radikalizuara. Të stërvitura, propagandë e ISIS-it dhe ajo informacionet që media ndërkombëtare sjellin, këto gra janë duke identifikuar në mënyrë të vazhdueshme se cila nga gratë dhe fëmijët po kërkon të kthehet, po jep mesazhe që hajde na merrni në mënyrë për t'i sulmuar ato. Kështu që situata realisht është komplekse dhe është një thik me dy presa. Unë mendoj që ne duhet të flasim si gazetar dhe ta ngrem si çështje, është realisht e nevojshme. Tregoj se është shumë e suksesshme në rastin e Albinit, por nga ana tjetër duhet kuptojmë që çdo gjë me rezerva, ku kemi mundësi që të mos ta përmendim identitetin të paktën të fëmijëve, është më mirë që mos ta përmendim kështu, sepse situata realisht është e komplikuar. Ndërkohë, përse mendoni përpost të gjitha masave apo përpjekjeve, qeveria nuk është treguar e gatshme për t'i ndihmuar ato, për t'i riadetësuar përsëri, për t'i rikthyer sërish në Shqipëri? Është pyetje mirë, edhe unë si gazetare e kam këtë pyetje. Unë e kam këtë pyetje, nuk e di se çfarë ka motivuar qeverinë. Ajo që unë di të paktën nga dëshmitë e familjarëve, di që qeveria nuk ka pasur ndonjë dëshirë të madhe për të komunikuar me këta njerëz. Nuk ka shkuar tek këta njerëz për të kuptuar se si është situata me familjarët e tyre. Në fakt ka qenë e kundërta, këta njerëz kanë shkuar te qeveria. Dhe shpesh kur kanë shkuar janë përballur me dyert të mbyllura, me telefonat mbyllur. Dhe kjo është pastaj për të gjykuar nga qeveria. Unë nuk e di pse qeveria shqiptare e ka mbajtur këtë qendrim dhe nuk e di pse qeveria shqiptare në këto momente ende nuk ka asnjë fëmijë të Shqipërisë, përveç rastit të Albinit, i cili është një çështje më e komplikuar se ishte edhe shteti italian, nuk ka asnjë rast të Shqipërisë të kthyer. Kemi vende si Franca, kemi vende si Austria, kemi vende si Gjermania, Belgjika, ku fakti i luftëtarëve të huaj dhe atyre që kanë shkuar të luftojnë për një kauzë të muslimanizmit, islamit radikal, është një çështje shumë e nxehtë politike dhe ka pasur edhe të thuash një problem të madh edhe me audiencën, edhe me publikun e këtyre vendeve, të cilët shpesh kanë refuzuar për të folur në lidhje me këtë çështje, dhe përsëri këto shtete kanë treguar përgjegjshmëri dhe kanë marrë fëmijët. Kanë bërë tentativa, kanë marrë disa nga fëmijët dhe janë në proces. Në rastin e Shqipërisë, në fakt është krejtë e kundërta. Ne kemi një shoqëri shumë të hapur në këtë drejtim. Ne e kuptojmë që fëmijët që janë aty janë viktima. Ka pasur një vëmendje shumë të madhe nga media, nga shoqëria për të bërë të mundur kthimin e tyre, dhe qeveria nuk ka vepruar. Tani pse unë nuk di ti përgjigjem. Ka patur po nga këto familjarë të cilët janë ankuar, le të themi, pranë institucioneve, pranë Ministrisë së Brendshme dhe kanë tentuar vetë të shkojnë atje? Disa herë, domethënë duke nisur nga 2014, jo sot. Disa herë edhe realisht nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Realisht nuk kanë pasur, qeveria shqiptare nuk ka pasur, nuk i ka identifikuar në mënyrë të plotë. Në prill, unë kam arritur të identifikoj. Qeveria shqiptare në atë momente nuk e kishte identifikimin. Dhe sot, zyrtarët e qeverisë flasin ende të identifikojmë. Identifikimi është një fazë që duhet ishte mbyllur, kam përshtypjen që në 2015. Duhet kishin nisur përpjekjet për të kthyer, duhet bësh analizat e ADN-s për ato raste të cilat ishin specifike, shteti duhet kishte punuar. E pamundur për të mbritur pranë alkoolit nuk është. Ylka Sapi është atje bashkë me operatorit në Endrit Myftari, do të na raportojnë për gjatë të gjithë ditës. Faleminderit që ishit me mua. Denisa, faleminderit. Duhet gjithashtu të shtoj diçka tjetër. Mendoj që ajo që A2 CNN po bën është një gjë shumë e mirë dhe realisht si një gazetare shqiptare kam kënaqësinë që të shoh që gazetarë shqiptar marrin këtë rrugë të mundimshme dhe shkojnë dhe kërkojnë të vërtetën aty. Shumë faleminderit dhe shpresoj të na ndiqni edhe për gjatë ditës për të parë çfarë ndodh më në detaje brenda kampit. Faleminderit. Dhe ne do të ndalemi këtu shkurtimisht, ka publicitet, rikthehemi më njëherë. Rikthehemi sërish bashkë. Prokuroria e Tiranës lëshoi urdhër arrestin për ish-kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmaku, i cili do të përballet me 3 akuza. Kajmaku kishte fshehur arrestimin dhe një proces gjyqësor në Greqi për falsifikim parash. Prokuroria afirmos urdhër arrestin për kryetarin e shkarkuar të Bashkisë Vorë Agim Kajmaku. Pas shkarkimit të tij nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ai u mor në hetim nga Prokuroria e Tiranës, por vetëm 2 ditë më parë prokurorët vendosën masën ekstreme, atë të arrestit me burg. Njësia e krimit ekonomik pranë drejtorisë së policisë
ka shkuar në banesën e tij për të komunikuar vendimin e arrestit, por ish kryebashkiaku i Vorës nuk është gjendur aty. Ndaj tij prokuroria ka ngritur 3 akuza: atë të mosdeklarimit të arrestimit në Greqi, shpërdorimit të detyrës dhe ushtrimi i funksioneve pas dhënies fund të detyrës. Mësohet se Kajmaku pas shkarkimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shkarkuar 2 nënkryetar të Bashkisë Vorë. Agim Kajmaku zgjodh kryetari i Bashkisë Vorë më 30 qershor. PD siguroi dokumenta që vërtetonin se ai kishte shkelur ligjin e dekriminalizimit, duke vënë në punë njësinë e dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme, e cila i dha të drejtë Partisë Demokratike. Kajmaku kishte fshehur hetimin ndaj tij në shtetin grek, ku figuronte me emrin Jorgo Toto. Më 1 nëntor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi ta shkarkojë nga detyra Kajmakun. Agim Kajmaku akuzohej për veprën penale të falsifikimit të parave, por një fakt të tillë ai nuk e kishte shkruar në formularin e dekriminalizimit. Kuvendi zgjodhi 2 anëtare të reja të gjykatës kushtetuese. Arta Vorpsi quhet e emëruar në detyrë sipas maxhorancës, ndaj nuk u përfshi fare në votim. Ndërkohë kryetari i grupit të PS-s Tauland Balla i dha një emër konkret lëvizjeve të presidentit, atë të Marsida Xhaferllarit. Ilca Toska dhe Fiona Papajorgji janë 2 anëtarët e reja të gjykatës kushtetuese. Kuvendi miratoi me 105 vota nga 84 të nevojshme, emrat e tyre nga listat e sjella nga KED. 105 vota pro, 3 kundër, 8 abstenim. Deputetët opozitës dhe ndakortësi ndonse më herët kishin mbajtur një qendrim kritik për procedurën. Kam frikë që do procedojmë me një votim që do rezultojë në mohimin e të drejtës së ndonjë kandidati, ndoshta më të përgatitur se kandidatët e tjerë për të qenë antar i gjykatës kushtetuese. Vetëm me 2 kandidatë që janë të imponuar në fakt nga këto lista dhe jemi para faktit të kryer. Kam qenë asnjëherë i angazhuar as me parti politike as me ndonjë grupim politik. Arta Vorpsi nuk u përfshi në votim, pasi nga maxhoranca konsiderohet si e zgjedhur e presidentit dhe automatikisht antar i gjykatës. Radha nuk i shkon presidentit sipas nenit 179 të kushtetutës. Radha i shkon gjykatës lartë. Ne gjykatën e lartë momentalisht nuk e kemi funksionale. Atëherë çfarë do të bëjmë sipas presidentit të Republikës? Do të bllokojmë gjykatën kushtetuese edhe për një vit tjetër. Ja pra që arsyetimi i presidentit nuk është qëllim mirë. Është dashakeq. Pas letrës së Ilir Metës në 5 nëntor, ku pezullonte përkohësisht afatet e veta të përzgjedhjes së kandidaturave, Gramozruçi njoftoi se kishte komunikuar me drejtuesin e KED-s. Ky i fundit e konsideronte të ezauruar procesin nga presidenti. Në të njëjtin rezultat doli dhe Këshilli i Legjislacionit, i mbledhur pak para votimit. Këshilli për Legjislacionin në mbledhjen e tij, lidhur me kushtetueshmërinë e procedurës së votimit, i rekomandon seancës plenare që procedura e parashikuar për të ndjekur seancë plenare është konform akteve ligjore. Ndërkohë presidenti ka njoftuar se do të emërojë antarin e tij pas votimit nga kuvendi dhe përzgjedhja do të jetë midis Arta Vorpsit dhe Marsida Xhaferllarit, e renditur e 4-ta në listë. Lëvizja e kjo që maxhoranca quhen të palishme. Presidenti i Republikës do të çojë në gjykatë kushtetuese bashkëjetuesen e Ali Bejait. Ajo që mbetet për t'u sqaruar është procedura e betimit në presidencë, e domosdoshme para nisjes së detyrës, sipas nenit 129 të Kushtetutës. Të gjitha institucionet kanë detyrimin të zbatojnë Kushtetutën. Neni 129 i Kushtetutës në mos gabojë thotë qartë. Gjykatës kushtetuese. Mund të bëhet betimi në sa? Antar gjykatës kushtetuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë dakord me plotësimin e vakancave kushtetuese përmes votimit parlamentar. Ata ndajnë të njëjtin qëndrim dhe mirëpresin kthimin në funksion të gjykatës kushtetuese sa më parë. Pasi 2 kandidaturat për gjykatën kushtetuese morën dritën jeshile në parlament, ka reaguar ambasada e SBA-s në Tiranë. Me këtë vendim thekson SBA, popullit shqiptar duhet i garantohet një sistem i ri gjyqësor. Votimi i sotëm i parlamentit çon Shqipërinë përpara në ringritjen e gjykatës kushtetuese, një organ jetësor për llogaridhënien dhe ekuilibrat demokratik. Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuara për të mbështetur ngritjen e një sistemi gjyqësor të pavarur dhe të ndershëm në Shqipëri. Edhe delegacioni BE-s në Tiranë ishte në të njëjtën linjë, teksa përshëndeti votimin në parlament. Parlamenti zgjodhi 2 antar të rinj të gjykatës kushtetuese. Ne mirëpresim këtë vendim dhe presim krijimin e një gjykate funksionale sa më shpejt që të jetë mundur. Zbatimi i reformës në drejtësi vazhdon dhe është thelbësor për Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit në BE.
Votimi në parlament e ka përshëndetur dhe ambasadori gjerman Zingraf. Ai shton se Bundestagu gjerman e ka theksuar në vendimin e tij të datës 26 shtator 2019 se sa e rëndësishme është rivendosja në funksionalitet e gjykatës kushtetuese edhe për procesin e përafrimit të Shqipërisë me BE-n. Gjermania do vijojë ta mbështesë Shqipërinë në forcimin e drejtësisë dhe shtetit ligjor, shkruan Zingraf. Partia Demokratike e cilësoi puç kushtetues të urdhëruar nga kryeministri Edi Rama votimin në kuvent të 2 anëtarëve të rinj të kushtetueses. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se ligjvënësit kanë shkelur në 2 raste ligjin themeltar të shtetit, edhe LSI reagoi kundër votimit të kuvendit. Votimi nga kuvendi i 2 anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese për Partinë Demokratike ishte në shkelje të hapur të kushtetutës me urdhër politik të kryeministrit. Me porositë e Edi Ramës u vu në jetë një puç kushtetues kundër drejtësisë së pavarur nga politika. Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, akuzoi jo vetëm kryeministrin, por edhe Këshillin e Emërimeve në Drejtësi se ka paracaktuar anëtarët e rinj të kushtetueses. I gjithë procesi i kryer nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ka sjellë një produkt antikushtetues dhe që eliminon garën. Për 4 vende vakante në gjykatën kushtetuese nuk ishte 12 kandidat, siç kërkon kushtetuta, por vetëm 4 kandidat të vlefshëm për përzgjedhje. Shkelja tjetër e kushtetues, thot Bardhi, është votimi njëherësh i 2 kandidatëve. Alibia se presidentit i ka kaluar afati 30 ditor i përzgjedhjes së një kandidati rrëzohet nga vetë kushtetuta. Në kushtetut, ndryshe nga përcaktimi për kuvendin, presidenti nuk ka asnjë afat. Përpara çdo ligji, presidenti i Republikës është i detyruar t'i bindet kushtetutës, e cila e detyron të respektojë radhën e përzgjedhjes së anëtarit të dytë vetëm pas miratimit të anëtarit parë nga kuvendi. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim akuzoi qeverinë se ka shkelur kushtetutën. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili tha se binomi kriminal KED qeveri ka konsumuar vepër të rëndë penale duke shkelur ligjin për publikimet në fletoren zyrtare. Kush ka kura ajo që të shkel ligjin e kushtetutën e dekretet e presidentit që janë detyrim ligjor për të zbardhur e për të publikuar në fletoren zyrtare nuk e kryen, ndërsa vendimet e Këshillit të Emërimeve të Drejtësisë që nuk duhet publikohen atje, por në faqen zyrtare të gjykatës lartë, i boton. Kontabilistët janë ato që bëjnë certifikimin e bilancave të biznesit dhe japin garanci për deklarimin e saktë. Teksta ato, së bashku me audituesi, duhet të jenë linja e parë e mbrojtjes ndaj evazionit. Të dhënat e bordit të mbikëqyrjes publike tregojnë se pjesa dërmuese e tyre nuk përmbushin kriteret dhe me ndihmën e tyre ndodh edhe ajo që rëndom njëci bizneset me 2 bilance. Kontabilistët janë ata që certifikojnë bilancet e bizneseve, e thënë ndryshe që nxjerrin të gjitha llogaritë edhe në rastin kur shifrat nuk përputhen. Me ndihmën e tyre ndodh fenomeni që rëndom një jetë, si bizneset me 2 bilance. Të dhënat një studimi të bordit të mbikëqyrjes publike tregojnë se pjesa dërmuese kontabilistëve në Shqipëri nuk janë të licencuar ose nuk përmbushin kriteret ligjore. Deri tani kemi evidentuar, ose më saktë kemi shqyrtuar rreth 375 dosje përmes një komisioni që është brenda bordit. Janë hasur probleme që lidhen kryesisht me pjesën e edukimit të vijshëm, janë hasur probleme lidhur me regjistrimin e tyre në organizata profesionale, ka pasur probleme sporadike të lidhura me çështje të zbatimit të kodit etikës. Kodi etikës në fakt është ligj, sepse kodi etikës është një kërkesë ligjore. Kontabilistët që do jenë në fund të këtij procesi që plotësojnë kriteret dhe do jenë të lejuar të ofrojnë shërbime, do jenë ata të cilët plotësojnë standardet. Më saktësisht, nga 2400 të tillë, vetëm 600 janë në përputhje me ligjin. Studimi nxori në pas se nuk janë vetëm kontabilistët me probleme, por edhe kompanitë e auditimit. Në ekonomi, kontabilistët dhe kompanitë e auditimit janë mbrojtja e parë kundër pastrimit të parave dhe evazionit fiskal. Në rastet kur ata nuk janë në përputhje me ligjin, edhe bilancet e bizneseve që kanë certifikuar janë të dyshimta. Lulzim Basha ka kërkuar falje për 2 vendimet e paraardhësit të tij Sali Berisha për ekonominë shqiptare. Gjatë një takimi me sipërmarrësit në Durrës, kryedemokrati tha se rritja e taksës për ata që shesin pronën ishte e gabuar. Pas premtimit për rritje të pagës në nivelin 300 euro, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë 2 premtime të tjera surprizë për ekonominë. Ai ka premtuar heqjen e kasave fiskale për biznesin, duke kërkuar ndjes
për vendimin e firmosur nga paraardhësit i Sali Berisha. Falje, Kryedemokrati kërkoi edhe për rritjen e taksës që paguajnë ata që shesin një pronë, që qeveria Berisha e çoi në 10%, Rama e rriti më tej në 15% dhe Basha angazhohet ta ulë në 3%. Kasa fiskale do të ndërpritet marrëdhënia e transmetimit detyrueshëm të dhënave në Ministrinë e Financave, që është diçka e cila absolutisht nuk ka asnjë vlerë, as kur e kishim ne. Se ato që i kemi nisë ne do t'i themi, e kemi nisë ne këtë punë, nuk ka asnjë vlerë, zero vlerë. 3% është niveli i cili do të stimuloj transferimin e pronës si pjesë aktivitetit ekonomik. Gabim që e kemi nisur ne. Ne ishim pare që arritëm taksën e pronës. Po këta e dy fishuan. Po ne e nisëm, është vendi edhe për të kërkuar ndjes për këtë. Apo jo, zoti Mima? Kreu i opozitës nuk shpjegoi se cila do të jetë forma alternative që do të zvendësoj kasat fiskale për deklarimin e biznesit, por paralajmëroi anulimin e procesit të fiskalizimit që qeveria e ka njoftuar për të hyrë në fuqi nga 1 prilli. Ndërpritet edhe çdo pagesë që duhet për koncesionin e vjetër apo për koncesionin e ri që po planifikojnë me këtë firmën fantazëm nga Kroacia. Këto deklarata kreu i demokratëve i bëri gjatë një takimi me përfaqësues të biznesit në Durrës, aty kur i përsëriti premtimin për taksën e sheshtë 9%, më e ulët se ajo e aplikuar nga ish-qeveria Berisha. 9% tatim fitimi, 9 plus 9, 18% kontributet shoqërore. Kreu i Partisë Demokratike paralajmëroi moratorium të inspektoriateve nga 6 muaj deri në 1 vit. Të gjitha inspektoratet do të shkrihen dhe do të riformatohen me një model europian që kanë qendër shërbimi ndaj biznesit. Edicioni 22 i panajirit të librit është gati të mirëpres jo vetëm botuesit nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Malizi, por edhe lexuesit, numri të cilëve po të kuret nga një edicion në tjetrin. Botuesit ankohen se mbështetja nga institucionet është një kafshat e vogël, ndërsa veprat sjellin një mal me dituri. Ndjekim Luela Miftarin. Një korsi për librin, kjo është e këmbana që jehoj 2 ditë për para panajirit të librit. Shikojmë që mbështeten lloj-lloj aktivitetesh, lloj-lloj koncertesh, lloj-lloj kudon biçikletash etj, po libri nuk mbështetet. Mendoj që për Bashkinë e Tiranës duhet konsiderohet më rëndësishme korsia e librit se sa korsia e biçikletave. Korsia e librit është korsia që na çon në Europë. Korsia e biçikletave na çon tek stacioni i trenit. Ndërsa ka nisur përgatitjet e para për panajirin e librit, eventin më të rëndësishëm të letërsisë në vendin tonë, problemet që jehojnë çdo vit janë të njëjta, po ashtu si edhe përpjekjet e botuesve. Situata është e vështirë, blerësit janë të pak dhe mbështetja ndaj panajirit thuajse zero. Ne jemi disa hapa më përpara institucioneve shtetërore. Përballemi me një indiferencë të dukshme të institucioneve shtetërore për të ndihmuar sistemin libror në Shqipëri. Në radhë parë, sistemin bibliotekar. Nga Ministria e Kulturës, zakonisht kemi një mbështetje minimale, po më mirë pak se sa hiç. Ajo që çalem më shumë me thasën e parë është kjo, furnizimi i bibliotekave publike. Ka 8 vjet që biblioteka shkollore nuk po furnizohen nga Ministria e Arsimit. 8 vjet. Ka 10 vjet gati që Bashkia e Tiranës nuk ndihmon kurrë panajirin e librit, që është aktivitet që bëhet në Tiranë, dhe Bashkia e Tiranës nuk është e gjallë, fare, nuk ekziston. Ky event edhe këtë vit do të realizohet me dëshirën e mirë të botuesve për të sjellë në Shqip vepra të mira. Më shumë se 100 shtëpi botuese përfshirë këtu edhe ato nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi, do të sjellin në Tiranë më shumë se 800 tituj të rinj të publikuar përgjatë këtij viti. Ka dhe mjaft promovime, janë rreth 80 promovime librash janë gjatë këtyre ditëve, gjatë 5 ditëve të panajirit. Ky edicioni 22 i panajirit të librit nis të mërkurën më 13 nëntor dhe mbyll dyert e Pallatit të Kongreseve mbrëmjen e së dielës më 17 nëntor. Si pritet të moti për ditën e sot me kolega Tanja Porja na njeh në këto momente me detaje. Tanja, mëngjes më ngrohtë këtë të martë, por pa rreshje. Besoj se nuk do të vonojnë shumë, apo jo?
Pak presim është çështje dytërore, Denisa, që rreshjet vinë në zonat perëndimore, fillimisht në jugperëndim dhe pas gradualisht në gjithë perëndimin. Do të ketë rreshje mesatare dhe intensive në pjesën më të madhe të territorit, por kryesisht intensiteti më i lartë pritet në zonat perëndimore dhe në jugperëndim deri poshtë, duke përfshirë një pjesë të juglindjes, pra Tepelen, Gjirokastër, Përmet dhe Sarandën. Pra edhe kjo zonë do të ketë rreshje deri në 100 mm gjatë 10 apo 12 orësh që do zgjasin rreshjet. Pjesa tjetër e territorit, pra kryesisht zonat malore dhe kufiri lindor do të kenë rreshje më të pakta janë në veri dhe verilindje, por kryesisht perëndimi dhe zonat jugore të Shqipërisë do të kenë rreshje me intensitet të lartë dhe shumë të lartë gjatë ditës së sotme. Kjo situatë vjen deri pak pas mesnatës, kur presim që të kemi ndalim të rreshjeve në pjesën më të madhe të ulëtërësirës perëndimore, rreshjet mbeten prezente në lindje të Shqipërisë, kjo deri orët e para të ditës së nesërme. Dita e nesërme dhe pas nesërme sillen rreshje më të pakta, rreshje her pas here në formë rrebeshësh, po të përkohshme, ndërkohë presim një përmirësim të dukshëm të situatës gjatë ditës së premte dhe në vijim. Ky është informacioni, Denisa, deri në këtë moment. Faleminderit, Tanja Porja rikthehet sërish në mesditë në ekranin A2 CNN. Ne kemi ardhur këtu në fund të ditarit të orës 9, se gjithnjëri kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse mund të informoheni edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Bashkë takojmë me ditarin në orës 13, deri atëherë shikim të këndshëm.